Mirëdita të nderuar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni. Unë jam Korab Lecaj dhe po takohemi sërish në emisionin Voyage. Të nderuar shikues, një prej simboleve më të fuqishme të identitetit kombëtar të shqiptarëve, padyshim është plisi, ato që po shohim këtu në prapavi. Dhe kemi një figurë, domethënë, të një personazhi që mban plisin e kokë dhe që i përket një periudhë shumë të lashtë. Dhe pikërisht kjo do të jetë tema sot në kuadrin e emisionit ton. Sa është i vjetër plisi shqiptar dhe ku i ka rënjët plisi, dhe më thonë të cilën e përdori sot shqiptar dhe e kanë si pjesë të identitetit, si shtash më heret, identitetit kombëtar. A është, në fakt, a ka lidhje plisi me që nga periudha e pelazgve të ilirët, pasaj të arbrit dhe sot shqiptarët? Kush thotë se plisi ka priardhje nga lindja dhe çfarë thonë shkencëtarët shqiptarë pikërisht për këtë teori. Çfarë thon arkeologët? A ka figura që ata kanë gjetur, domethënë, tek vendi ku jetojnë sot shqiptarët, figura të cilat përmbajnë në kokë plisin. Pra kemi të do të bëjmë një çasje kësaj teme të nderuar shikues në shumë dimensione, edhe në aspektin etnologjik, arkeologjik dhe në aspektin e studimeve se çfarë thonë studimet për vjetërsinë e plisit shqiptar. Fillimisht, nderuar shikues, unë ju ftoj që ta ndiqni një kronik që flet pra pikërisht për këtë çështje. Sa është i vjetër plisi shqiptar, nga rrjedh fjala plis dhe kështu me radhë. Më pas në studio do të kemi tre mysafir me të cilët do të diskutojmë për këtë temë shumë e rëndësishme për kulturën shqiptare. Plisi është kapelja autoktone që i ka përcjell shqiptarët prej mijëra vitësh deri në ditët e tona. Plisi apo siç njihet në popull edhe me emra të tjerë, Qeleshe, Kësul, Qylah, Qylaf, është quajtur kështu varësisht prej regjioneve shqiptare. Studiuesi nga Shqipëria, Dimitri Pilika, në librin e tij Pelazgët dhe origjina jone e mohuar, për plisin shkruar. Plisi pranohet njëzëri nga shkenca e sotme si element para Helen. Së bashku me gjuhën dhe tradita tona, plisi është simboli identitetit kombëtar shqiptar, të cilin shqiptarët e kanë ruajtur me xhelozi e krenari këtë simbol. Sipas dokumentave, arkivave që edhe sot ruhen në muze të ndryshme të botës, plisi është përdorur ndoshta 2000 vjet para Ajreson. Edhe Zeusi, që ishte zoti i Olimpit, na paraqitet në fotografi dhe skulptura me plis në kokë. Edhe Akili na paraqitet me plis në kokë. Edhe Hektori, Odiseu, apo edhe Afrodita na paraqitet me plis në kokë. Plisi, për ne shqiptarët, ka rëndësi të veçantë pasi që paraqet identitetin ton kombëtar dhe autoktonin ton në këto troje ku jetojmë, thonë studiuesit. Sa i përket fjales plis, mendohet që rrjedh nga gjuha e vjetër greke, pilos, që do të thot kapel e zbrazet, apo boshe. Në fjallorin e gjuhës Shqipe, fjala plis e ka kuptimin copjo e endur, por që bëhet me lesh të shkelur, apo të ngjeshur mirë dhe të larë disa herë më sapun. Në gjuhën latine, fjala plis, pileus, që do të thot kësul, plisi, simbol lirie. Me gjitha të kjo mbetet të studiohet, më shumë nga studiuesit e fushës e etimologjisë, linguistikës, arkeologjisë e kështu me radhë. Përdorimi i plisit ka qenë i domosdoshëm për të gjithë meshkujt, duke filluar nga mosha e hershme e djalërisë, madje ata që nuk e përdornin plisin u quanin njerëz pa vlerë. Thënë shkurt, njeriu për të pasur dinitet është dashur të ketë plisin e kokë. Plisin e mori emri kështu nga se e krijohet prej leshit të deleve të bardha, në forma të ndryshme që të bëjnë pjesë në veshjen tradicionale shqiptare. Karakteristik ka qenë që në rafshin e Dugagjinit dhe Shqipërisë veriore janë përdorur plisa të rrumbullakët. Nga Dibra dhe Tirana, nga lart kanë qenë të rafshuar, ndërsa në Shqipërinë e Jugut kanë qenë pak më të zgjatur dhe me një maje lart që dhe sot i mbajnë në ansamble të ndryshme.
Plisi, përveç përdorimit praktik, mbrojtja nga të ftohtit, shiut e diellit të fort, ai edhe si ka simbolikën e tij, shpreh krenarinë kombëtare, qëndresën, mos nënshtrimin ndaj pushtuesve të shumtë, pastërtinë morale, ndërshmërinë e popullit tonë. Plisi është nga ato simbole që e identifikon shqiptarin në një turm njerëzish që nga largësia, ende pa pasur mundësi që ta këmbesh një fjalë me të. Të ndruar shikues, e shikuat kronikën që flet, do më thënë, për historikun e plisit shqiptar. Ndërkaq, sa është i vjetër plisi shqiptar dhe identiteti, pra plisi si identitet i shqiptarve, sot do të diskutojmë në studio me tre mysafiri. I parë që vjen për diskutuar për këtë temë është Dodi Fari Gjara, studiues, njëherësh organizator i festës Dita e Plisit. Mirësere, Zoti Fari. Mirësi u gjeta. Me mua në studio është Zotri Haxhime Metaj, arkeolog, mirësere në studio. Mirësi u gjeta. Dhe me mua në studio, sigurisht për diskutuar për këtë temë, Zoti Bashkim Laqi, etnolog. Zoti Laqi, mirësere në studio. Mirësi u gjeta. Pyetja parë sigurisht për të tre vlen, mund t'ja nisi cili doni, ndoshta edhe ju zot me qeni i pari Zoti Gjara. Sa është i vjetër plisi shqiptar? Unë e di që ju keni bërë disa shkrime, thoni që është i vjetër, dhe më thonë, deri tek Pelazgët, mos gabofsha. A ka lidhje me Pelazgët, plisi shqiptar? Në gjë duhet të kuptojmë, që ne jemi populli më i vjetër në botë. Faktet për treguen edhe për zgjidhen dokumentat, se për dalë pak më largë herë, për zgjidhen dokumentat të shkrimit, bili, 7.000 vjeqarë, 8.000 vjeqarë. Unë jam shumë informuar edhe punoj në drejtimin edhe thomë jemi vetëmi që përnoj në ndërtimin e kulturës e Vinqës, që është rrëdhë Beogradit. Vinqës si e ka marrë emnin për shkak se Serbët e kanë zbulu, si kur ne ta këshin zbulu, këshin dhonë emnin tonë, e kjo patkesia. Vinqa është një thesar arkeologik mbi 8.000 vjeqarë. Po shkamboni edhe ma tepër që unë të krenohë ma atë punën, ma atë interesimin tim, ishte që këto dit u lajmëru që në fshat, në liqenin e Kosturit në Greqi, Qamëria, në Trekonqin, Macedonia, Veriore, Shqipëri, në Kostur, u gjetë një shkrim, i gdhenë në ndru, e që ka najtë në uj, në loqë, që shka dhe në lëm, mbi 7.350 vjetë. Po që e kërë bona krasimin e shkrimit, me sasaj të Vinqës edhe kësaj të Kusturit, e por që Kusturit duhet me pas qenë maj vjetër, se shkrimi ish, si të thëmë, ma filestar. Qëka ka lidhe me plisin, më thuaj? Ku mund të kemi lidhen me plisin? Jo, më duhet të deshta me tërgu... Si populli vjetër që jemi. Deshta me tërgu që jemi si populli vjetër. Po tash plisi, dhe më thonë, ku ka rënjet? Kësa ka fakte, qoftë arkeologike, qoftë historike, që plisi, dhe më thonë, është me lidhët me vjetërsinë e popullit shqiptar. Po duke qenë populli më i vjetër, atëherë shkencëtarët thonë që Pelazgët kur lindën, ata mësuan njerëz të vetë se si të vishën, si të ndërtojnë, si të... Ne kemi fakte tash në Shqipëri edhe në Serbinë mesme, i janë gjetë furrat e bukës, i janë gjetë plantazhat e grurit, arat e grurit. Do me thonë që populli jonë ka ditë që para 7.000 vjetë e para Krishtit, ka ditë të kultivoj grurin edhe të pjek bukën. E tash, automatikisht lindë pytja, ata njerëza kanë pas nevoj të njësë prej fakteve zërnojmë, jetojmë me një zonë, me dimrat e ashpër, verat e ashpër atë nëzajta, pas e njeri, ose aja pjesë njerëzve nevoj të mbishës dhe të mbrohet. Faktet është një e mirë që faktet ne i kanë rujt të hujt, që i kanë vjedhë historinë tonë. Si për shembull? Si për shembull Greqia. Greqia nuk në pranon neve, si kombi lashtë, absolutikisht nuk në pranon neve si kombi lashtë. Mirë po është për çudi që plisin gjitha skulpturat, sa do të vjetrat të jenë, jenë me plisë. Si për shembull?
që se ka mundësi regjia me na ilustru, disa fotografi ju i keni përzgjedhur, zotë i Gjora, dhe mund t'i komentojmë, pasaj du t'kalem të kë... Që se ka mundësi regjia të na qetë fotografit, për shemë, ndarëm të këtu. Këtu është një, kjo është një skulptur etruske. Etrusket janë nga Anadoli, i ndonë shteti prandëria, mbretëria e Lidijas, e cilë nga kriza për buk, dikuja 2000 vjetë, dhe në 3000 vjetë para Krishtit, kanë marë rrugën e detit, edhe janë shku ka detit i Ren, në Italinë. Dhe këtu ka, kemi plis, do me thonë? Po. Ai në mes që është, apo? Me plis. Po, është qudi, se tashina kemi edhe një patkesi tjetër, me zdalu në temë në temë, se gjithë përshtusit janë mundu të zhdukin gjurëmet tona. Nga shumë përshemën se unë e kom edhe libri në Roma që flisë të Shqipë, e që e kom me dokumente të autorëve të ndryshëm botërorë, se etruskishtja ledzohet vetëm në përmjet të gjuhës Shqipe. Do a ka bo ajo e bia mesa e Smalqemalit, Palaski, po edhe kemi Majanin në një studius franqez, hebre, i cilë është put në ledzimit. Do më thonë, këtu kemi plis. Kalem një foto tjetër, edhe një fotografi, edhe do të kalem të zoti Mehmetaj. Këtu, edhe këtu kemi, do më thonë, dy personaje me plis. Balë për balë, me kuaj në dorë. Po, sigurisht. Gjdo motiv, i cilër, se ma bon e kje dhe dhanin e besës, e kje dhe atë përqapimin që unë e quaj, a je burë, ku je... Qfar janë këto figura, zotë i Gjara? Reliefe të kryu në plakat të ndryshme. Cilës periud? Periudës para romake ose para greke. Para greke që bjen pelazge? Pelazge. Se pëllë e Greqia vjetër ka bo të përmimin e historisë total, se për ndryshë aty ka qenë Pelasgia. Edhe do thot kemi dy njës me plisat. Po. Okej, zotë Mehmetaj, në aspektin shkencor arkeologjik, do më thonë, kemi përshamu dhe këto që shikuam, këto plakat, qëfar lidhje, qëfar fakte arkeologjike kemi ne si popull që dëshmojnë që plisi ka lidhje me Ilirët dhe me Pelasgët? Po, pa dyshim, do më thonë, plisi vërtet, plisi i sotëm, qeleshja shqiptare, s'ka dyshim që është trashëgu nga antikiteti. Gërmimet arkeologjike të zemë në Kroaci, në Lik, kanë dëshmu se një kapele, Lik kapele e Japode, është bartë që në periudhën Hekurit. Do më thonë, që në shekullin 9 para Krishtit, kemi dëshmi për gjetjen e një kapele, e cila është në përgjasim të qeleshës, do më thonë është fjalla për një kapele gjysëm veje, e cila stolitë së të anash. Do më thonë, ka dhe me bjekët të ndryshme, ka dhe stolitë për rrët kapeles. Po ashtu, kemi dëshmi edhe të Ilirët tjerë, por faktët arkeologjike dëshmojnë se Ilirët, do më thonë, nuk e kam pas një kapele unike. Kam pas, do më varsisht për i fiseve, kam pas kapela të ndryshme, po, do më thonë, ka një përgjasim njera me tjetër. Edhe sot, zoti Mehmetaj, plisi, do më thonë, dalon prej zonat që e din më mirë, zoti bashkim së mos flasë, se kemi etnologun këtu, që do t'a pysim, i kemi, do më thonë, Trumbullak të shesht edhe më të gjatë që është nga jugu atje, do më thonë, që do t'na fletë, sigurisht do t'na shpjegoj këto, zoti... Pa të kësisht nga gjërmimet arkeologjike të nërë, do më thonë, dë sepse të popu i tjerë nuk është trashigu, në më thërë nuk është trashigu plisi, si që është trashigu, do thëmë, plisi tipik qelesha shqiptare. Edhe pse në Dardani, dhe më thëmë, në Kosovën e sëpëmë, nga zbulimet arkeologike nuk janë gjithë, do më thëmë, dëshmi të kapeles edhe të plisit, po sikurse në të Japodet, por në por plisin, të përthëm vërtet një kapelen përgjasin të plisit, e gjem që në periudën klasike, në më thënë në periudën që në shkendë qëtë helenistike. Në viti pravërsisht? Po, dhe më dhe shekullit 4 para Krishtit, në vimësi dhe në antikë... Që i bjem para 2400 vitesh, po.
Ne vim si deri në antikitetin, deri në fillet e antikitetit vonë, që thotë deri në shekullin 4 pas Krishtit. Po ashtu dhe më thonë kemi dëshmi dhe drejt për drejta të një kapelje, po thëmë në dhe pa të insistu që... është plis ka qenë. Po, që, or, edhe ajo, a mund, zoti me mita, që kjo të ketë evoluar plisit, dhe më thonë? Po edhe kjo nuk përja shto, dhe më thonë, po për këtë, dhe më thonë, më i thirur, më profesional, do tjetë etnologu. Pa tjetër, do të pysim nga ta. Bashkim Laqi. Por në do të regoja se kështu në plisit e ne, dëshmo të ne në qendrë Dardanis, në Kosovë në sëtme, dëshmo të si dhe mos në monumentet në bivarore të rafshit të Dugadzinit, në stela, të ashtë të qytën të janë fjalla për monumente gurore, ku në relefe të emt, janë paracitur figurinat njerëzorë, dhe më thonë edhe në bishkrimet, edhe në basë në bishkrimet, dhe bas emrave të edhim që fjallë është për popullatë i lire. Në më thërë, në këto stela, si dhe mos në stelat e Pejes, në stelat e Klines, në stelat e Gjakovas, ka shi veshjes si element i veshjes si lire, ka shi shamis që e gjem të femrat, në më thërë, e gjem një kapelje më përgjasim të plisit në stelat Dardane. Po ashtë të prisën, si shtash, do më thënë e gjemë edhe në skulpturën, në skulpturën klasike, para e sonë, pasaj e gjemë në vazu, në ato vazot e bukra, të stilit me figurat zedha, ose të stilit me figurat të kuqe. Në më thënë, stili, plisi, përvijohet gjatë shekujve, s'paku, dhe kemi dëshmi drejt për drejta, se paku nga shekulli 4, pa dash të hitë dash në problematikën, sepse kështu, kur është fjalla për periudha pak më të lashta, dhe më thonë që mund të lidhen me një element kështu të vjetër, paleo-balkanik, që ne arkeologët e kemi përkufizu si element palazg. Pa dash të tash duhet të hitë ne identitetin e tyne etnik, por konsiderojmë që, dhe më thonë, populata para greke, populata e vjetër, e epokës e neolitit, e epokës e neolitit. Në më thënë, për të emru një populat, arkeologët kanë bërë një lojë kompromise dhe kanë qytë populat pelazge, e cilë jo ka dhe në impuls, ose gjak edhe populatet tjera pale balkanike, po dhe populatet ilire. Ta është, dhe më thënë, në këtë periud nuk ka dëshmi drejt për drejta të kapeljes në përgjësi. Në skulpturë, në figurinat që janë vërtet janë mrekulli, figurinat e periudhës neolitit, do të thonë e gjejmë elemente të veshjes. Po. Dhe gjejmë elemente ashtu ju karateshin fynesha ulën fron, do të thonë ka elemente të veshura, ndoshta edhe një lloj shkrimi në pjesën e përparme të trupit dhe në pjesën e mbrapsme. Ndoshta mund të ketë edhe një shkrim që ndoshta që mund ta se merët si shkrimi i kulturës neolitit vonë, kulturës vinqët. Por në këto figurina nuk kemi dëshmi drejt për drejta të shfaqjes e kapeles. Nuk kemi dëshmi drejt për drejta të shfaqjes e plisit. Zoti Laqi, qëfar thot shkenca e etnologjis për plisin shqiptar dhe vjetërsin e saj? Deri ku shkenca e etnologjis, dhe më thonë, ka fakte për vjetërsin e saj dhe që e lidh me Ilirë, do më thonë? Fillimisht them se edhe etnologjia, sikur se fusha tjera, normalisht që i këto komunikojnë me zveti edhe i ndihmojnë njëra tjetër, qoftë me arkeologjinë, me historinë e kështu me radhë. Për shumë, do më thonë, tema, në këtë rast edhe për një pjesë të veshjeve sonë tradicionale, të kapeles, qeleshes, apo plisit, kështu me radhë, se edhe plisi, dhe me thonë, bëllesa kokës të shqiptarit ka mërtimet të ndryshme. Në këtë drejtim... Në esencë është e njëjtë, dhe me thonë. Pa dyshim, mirë po e mërtimet të ndryshme edhe variacione apo format të ndryshme të kapeleve. Me thonë, edhe këtu është bukuria se cilja s'kulturë, se këndemi edhe kulturë e sonë, qofë në veshje edhe apo në pjesë të veshjeve. Pa dyshim që edhe plisi, si kurse shumë elemente tjera, e ka lartësine vetë, ka një histori, ka një origjinë.
Tani Haxheu foli disa i dha, disa domethënë dhana kështu. Është shumë vështirë tani të përcaktojmë një datë, themi me këtë datë ka filluar bartja kështu me radhë. Është me rëndësi të dihet që është një pjesë e veshjes sonë popullore që heq rënjet nga lashtësia. Edhe si e tillë, domethënë në forma të ndryshme është përcjell deri në ditët e sotme. Edhe sot e kësaj dite për fat keq jo në ato përmasa sikur se më herët, mirë po edhe sot e kësaj dite njerëzit e përdorin edhe kjo është një fat që përdoret plisi si i tillë. Tani sa i përket etnologjisë, etnologjia trajton edhe aspektin historik, mirë po edhe elemente tjera që kanë bajnë me plisin këtë rast edhe komunikimin e njerëzve që kanë pas me plisin. Bje fjale, qoftë në besimet popullore, qoftë në momentet caktuara, në besytni, në doke zakone, e kështu me radhë, se edhe plisje ka pas rëndësinë vetë në këtë aspekt. Qëfar rëndësinë ka pasur në këtë aspekt? Po, njëri u ka qenë i lidhëm, përveç që kam projt njëri u nga agendet e jashtem, bje fjale. Ka tëftotit, nga tëftotit, e kështu me radhë, a i ka pas edhe kam projt edhe në aspektet tjera, edhe si a i ka qenë si mbrojt edhe Vje fjalla ka shumë doke zakone, besime, bestytni, si që thonë që plisi ka qenë një farloj mbrojtje, apo tropejoni edhe i fmive. Pastaj ka rastet të ndryshme, vje fjalla që është përdor, si është edhe simbol i botës mashkullore, do të thoja. Sepse edhe në dasma, sahër që ka arnusja, vje fjalla, asaja ka vënë mbi kokë, dhe me thonë plisat, prej një deri në 7, ka shkuar numërin varsisht prej krahinave, edhe me kuptimin që nusja që ka, të linë djemë, dhe më thonë sepse dhjet që poplë njën ka qenë ma te për i lidhur me dëshiren që të ketë djemë ma shumë, edhe si krapune, edhe për shumë gjana tjera. Do t'i lojqi, në qovë se plisi është pjesë, a mund të them, e bestytnive, ose... Mund të quat edhe bestytnive, ose këtyre, po, ceremonive që i kanë shfryzuar, për shumë, plisim, për bestytni që të linë djallë. A të regojnë këto që plisi është i lidhur, do më thonë, ngusht me traditën tonë edhe lashtësin tonë. Sepse po flasim për bestytni të vjetra që ka besuar popullin, dhe në këtë rast e kemi plisin për shemë. Vendosja e 4-5 plisave një nuse kur vjen, do më thonë, për hertë parë kur shkenë në shtëpinë e dhëndrit. A të regojnë kjo lashtësin e plisit dhe është i lidhur me kulturën tonë, do më thonë, prej kove më të lashta? Pa gjushim, se tani edhe plisi, edhe shumë gjana janë pak ma komplekse. Vetë fakti që ka një lashtësi plisi edhe njerëzit janë mishru, dhe me thonë përveç aspektit funksional, ka pas edhe anën simbolike, dhe me thonë edhe shpirtrore, që njerëzit janë lidhë me të në format e ndryshme, si kurse sot bje fjalla e ka dhe atë anën e një, si të themi, prezentimi, kur është njëri unë me plisë e dinë që është shqiptar, po adishim, në më thonë, edhe aspektit këmëtar. Po, kjo është kryuar identiteti me ka, sepse ka zëra, unë që përdo të anglisë në këtë diskutim me ju, ka zëra që thonë që plisë është i ardhën prej lindjes. Shështë të vërtet. Ajde, tash, mendimi i të trevë është. Ne të ma epe mendimin etnologu, pas të e vazhdem të ju. Kështikoni, edhe në shqiptarët nuk kemi ardhë në këtë botë si të veçantë. Pa dyshim që kemi komuniku me popull tjerë, në gjitha rastet. Bje fjale edhe për andorit ma të mëdha, si në këtë rast romakët, pas të edhe të tjertë kanë marë nga i liret. Kemi dalmatikën, bje fjale, kemi edhe gjana tjera, dhe me thonë, pjesë veshjeve tjera, apo ndo një shprehi tjetër e kështu me radhë. Edhe në këtë aspekt edhe ne kemi marë edhe kemi dhenë, normalisht me atë fuqin tonë. Plisi në këtë rast, pa dyshim që kishte plisi, si mbules koke, kishte rancine vetë, edhe sikur se të popu i tjerë. Pa dyshim që ka ngjasime, mes disa pjesëve të veshjeve në këtë rast, mirë po të këtë edhe raste tjera nga trashëgimia jonë me popujt e tjerë. Ka raste bje fjalla kur disa fise atje, indigene, bje fjalla, mund të kenë një bestytni, një diskat përbashk me një fis, me një popull sot bje fjalla, qofte edhe me një besimin e hanë, një djelë e tjera. Janë dhe me thonë gjana që kam pas një shtrire gjithë mbashme. Në këtë aspekt, pa dyshim që kapelle nuk e kemi zbuluar në plisin, në thonë na jemi rje dhe një rukëtimi tonë, kapellen
format ndryshme kanë pas edhe popull të tjerë. Ka edhe, si që përmendit ju, në lindje në afert, andej pari, andej ka edhe punime, skulptura, në formë të plisit, dhe me thonë pak ma të ngritu në kështu më ratë. Tani teorit janë të ndryshme. Mirë pa ajo, që ka është ma me rëndësi për neve shqiptarët, pa hiperbolizime, apo pa në nënvlerësime, duhet të kuptojmë që plisi ka një lartësi për të cilën ne prap duhet punojmë, sepse gjitha këto dhëna që i falem ma herët nuk janë të mjaftueshme, dhe më thonë institucionet tona duhet punojnë këtë drejti ma shumë. Edhe është e mira punë e kësaj pune se ky objekt në këtë formë, në format e caktuara, po në shpërfaqet edhe sot e kësaj dite, pra ka një rrugtim, ka një vazhdimësi, edhe si i tillë pa dyshim që është... Do më thonë plisi e ka një lidhje me lartësinë e popullit tonë. Pa dyshim, pa dyshim, këtu nuk ka asgjë kontestuese, absolutisht jo. Zotë Gjara, plisi i ardhur nga lindja që ekziston, do më ka zëra, do më thonë tash. Nuk ka zëra, po janë kresë qashti manipulative, cilën gjithësësi dojnë të abartin plisin nga një... Kush manipulon? Këto manipulojnë shkesat të ndryshme të cilët neve shqiptarë është një... Neve shqiptarëve mundohen të nga zgjveshin qdo gjam nga historia. Unë im shumë i balafashun me këto qashtje. Flitet, edhe ka gdhendje, ka skulptura, që na jemi të ardhën gjahese, nuk me thonë që jemi 100%, bile e ki një figurët e Homerit, kur thëtë që Pelazgët kanë mërrit nga planeti Sirius, edhe është e njohët në dhe veza kozmike. Që lutë regjinë të gjenë atë vezën kozmike. Qitëmi fotografit lutëm në dalje regjia edhe ti analizajmë. Na lutë që kjo fotografi që është në prapa vi, edhe po, zotri Gjara. Orë veza kozmike. Veza kozmike, aty është një... E kemi fotografin për shemë. Jo, nuk o kjo. Nuk është kjo. Vazhdoj, e desa dele fotografia, ju mund të vazhdojnë të fërdi, dhe të në thoni që kjo është dhe një ndalimi e diskutem. Kjo, ka shumë faza cila duhet me ispigu. Po, po. Në regull, do më thonë... Kjo është Odiseja. Odiseja, ndale këtu. Shekulli 12 para Krishtit. Po. Thimi Odisejës për në Itak. Pas luftës Trojes, do më thonë. Ja, ja, ja. Para luftës Trojes, kur ky ka... është pak. Orë dalë. Ky ka qenë luftën e Trojes, pas taj është këthyn, do më thonë, kur është këthyn i takë Odiseo, pe luftës Trojes është, apo? Po, po. A është ashtu, sa e dihëm? Po, për reliefi duhet jetë majri, do më thonë. Po, reliefi është majri, se shiet këtu që i është shumë... A, do më thonë, këto është për para, apo? Për para luftës Por Penelopa, jo, këta e në hebrejt. Po, jo, vazhdojnë ju, do më thonë, bise folë ti ato që ka këtë thonë për Homerin e desat e fotografi. Do më thonë, konsiderohet se jemi një popull i ardhën nga sa është të vërtit kjo është nërë. Unë e njësë në prej Serbe, kërë thojë mismo në beski nërët. Po. Do më thonë, jemi popull i ardhën prej qillit, ata dinë dishka se historinë tonë komplet e kanë të regjistrunë. Neve nuk në pranohet. Kjo është, Homeri, shko një ma mrapa të lutëm? A është kjo, zotë i? Ja, kjo është figurë Aleksandrit Madhë. Kjo është Noa, përgatitja Noas për... Shkojmë atje përbalë dhe regjia të qëtë mund t'i diskutajmë. Po. Veza kozmike, atërë kjo prej vezës kozmike ka lindë ajo që ne se plisi s'ka dy sfigime. E ka formën e kupës e qilit, a është edhe gjysëm veza e përmose poshtme, e për atem nëhet vendoset kjo njuseve plisi nërë. Për të ullur një bjetë, po? Edhe në kry. Pse? Faktikisht imitohet veza kozmike. është një kërkes për lindje, për bomje. Neve plisin e ka posë gjithë trashgjimtar tonë historik, nga qërë Odiseja. Dalë këtu të lutëm, edhe po, mund të... Odiseja në artë, e ki... Jo, atje shikoni, atje shikoni. Po, Nishi është Odiseja, mas e ki... Dyshi? Nuk pisho. Oni, shikoj këtu ti, dyshi? I dyshi është Odiseja në detë, kur mënohën ato sirenat me mashtru me zonat e tyne... Do të këta janë me plisë. Me plisë, normalisht.
normalisht që është me plis, këtu e po thama, petë është, okay. Kjo gjërshja është Hefesti, që ndi, si, kur ka fillu përpunimi i metaleve, e Hefesti vazhdimisht, skulptura e Hefestit është me plis. E gjërshja, po. E kje edhe ma vonë. Kemi shpjegime, tjera, këtu për shembull është një vazo. Në 11. Po, 11, një vazo me plis. Po. Që plisi me shpat aty. Do më thonë, në çdo epokë... 300... 300 thamë anija... Anija, po 400. 400 është Hefesti ose Hermesi. Po, okej. Okay. Do më thonë, gjitha këto dëshmojnë që... Gjitha këto dëshmojnë... Plisi ka rënjës pasesh. Plisi nuk është i binë rasisht, e në natyrë. Nuk është i dindur në rastësisht. Unë po thamë, na kemi qenë të... Për marrë një shembull shumë thjeshtë. Romakët nuk e kanë pranuar plisin. Por çka kanë bërë? Kur kur një bujkrob ose një skllav e ka pitur lirin, e ka pitur lirin, aty e kanë pranuar plisin. Kjo fotografia që o tani... Dale aty të lutëm? Ja kam nuk plisin, kjo format, për të ndryshme, ja kam nuk plisin, edhe kjo kërë një sigurët me dalë në rrugë, se është i lirun prej përnarit. Se nuk është më sklavë o përnar? Nuk o më sklavë. Sklavë, po menej, se sklavë përnarit kam pas sklavë. Nuk është më sklavë. E ka plisin në kry, edhe është i lirë. Kjo ka qenë si një dokument i... Daljes nga sklavëria. Do më thonë kjo ka qenë një kapel që i përngjason plisit. Plisit, normalisht, se ti ke kapelet. Ti e ki një kapel, në shkon në fotografi tjetër, po? E ke plisin prigas, të Ganimeti. Kjo plisi i ndjetin me ata vllaznit e diskuri që janë. Po? Astore për i deux. Po, bravo, më një po. Tu, pasaj? Që kjo një Odiseja, duke e shëru një mik të vetin, e miku i vet është me plis, pas një hakmarje, mas një lëndimit të miku të ti. Do më dhëmë, kjo një vizatim grek, nëse muën ta që kujë. Po, po dhe greqisht po shkrum faktikisht. Kretë shkrum greqisht. E, që kjo është plisi, prigas, e këtu është Dhemetra. Dhemetra, ose është mbretëresha, ose përëndesha pjellëris. Po. E cila simboli saj është kau, të cilin e merë për me e bo... Me bo... Me fliu. Me fliu. Kurban. Kurban, për flihim. Po. Po du më thonë, po qëllimi i kësaj fotografie është për me e bo formën e plisit prigas. Prigasit janë pajonet e Maqedonisë, ratliqenit Ohrit, i të cilet disa mija vjetë par e ka ndodhë një tërmetiri, edhe këta gjysë më atyna është bajt e në Anadoli. Për ndryshë, pajon e këta e në prigas. Ka shpjegime që thojnë se e kanë marrë remnin nga se e në prigu. Kanë ikë, nuk e thomë. Ato gjutarët e dinë. Ato e dinë gjutarët. Ose se ka em në prigje. Po kjo, zotëri Gjara? Tu pishojnë figura, do më thonë që janë me një kapele që i gjasojnë plisit. Kjo është etruske. Po. Kjo është etruske, shumë thjeshtë. Një popull e cili më shku me civilizim të lartë, dhe kretë civilizimi romak, që kam rritë në përmjet etruskve të anës përëndimore të agadishullit Apenin. Për që fa viti prafërsisht për flitët u zotë i Gjara? Këto flitët për shekullin e për viti një... 2000 para Krishtit. Do më thonë para 4000 vitish. 4000 vitish. Po, kalem për Zotin Mehmetaj. Zotin Mehmetaj, po shojmë disa figura, do më thonë edhe skulptura që janë të vjetra dhe që kanë në kokë kapela dhe faktikisht i ngjasojnë plisit. Po. Dhe tash, shtrohet pyetja, a është plisi shqiptar ky? Në këtë kontekst atë. Të gjitha figurat që i pam, do më thonë, qoftë skulpturën e plotë, skulpturën, qoftë reliefin e lartë, dhe më thonë, motivet janë të vërtet lashta. Por skulpturat dhe reliefet janë të antikitetit, dhe më thonë, periodës klasike, nga shekullit 4 para Krishtit, ne vim si deri në shekullit 4, dikon pas Krishtit. Po, qëka dhe më thonë? Po,
Kjo do të thotë, ne do të thonë, do të thotë se ne po, do të thonë, unë përpoqa të elaboroj shfaqjen e kapeles. Kapeles, po. Pa pretendime që ta quaj ples, do të thonë qenë shqiptare. Tash, unë prapë po them ajo mund të ketë evoluar, do të thonë. Sepse ajo ka bodhe, mund të ketë evoluar, ne po, do të thonë. Çemë harrova ta pyes etnologun, pastaj do ta pyes. Me kapele po e pam që stolisën, zbukurohen. Vërtet e bartin, edhe skulpturat greke, edhe vazut greke, do të thonë. Trimat e Trojës, Akili. Po, edhe Akili është me kapele, Zeusi. Po, është shfaqet me Ganimedi, po, është dhe më thë një personajë i Trojës. Por, e veçanta e kësaj është sepse ne kemi edhe në shekullin dytë, unë fola për Stella Dardane, në kohën e ndërgjegjësimit etnik, në kohën kur Dardanët, sidomos në rrafshin e Dugagjinit, edhe në Dalmaci, kanë formuar një lloj ushtrie latrones, të cilat ju kundërvihen asimilimit, domethënë ju kundërvihen asimilimit të popullatës Dardane, luftojnë kolonet e ardhën, luftojnë bashkëpunëtorët e Romës. Domethënë pikërisht në këtë kohë na shfaqet, domethënë na shfaqet kapela në pargjasjen të Tiflisit. Padashu domethënë tash të mohoj ndikimet që ka ndodhur mes të Persisë, Lindjes në përgjithësi dhe gardishit ballkanik ose gardishit e lirë, përgjasimet mund të jenë të rastit, domethënë kapela ose kapeli, plisi, domethënë qoftë në formë kalote, gjysmëve, pa zgjatur ku e diun, domethënë fjala është për një pjesë. Unë mendoj që megjithatë plisi shqiptar, qelesha shqiptare është trashëguar nga një kapele nga plisi i lirë. Po. Zoti Laçi, pyetja është për ju, domethënë a ka evoluar plisi sipas juve? Apo ky plisi që kemi sot ka qenë edhe plis para 2000 vitesh, po them ose 2500 vitesh? Apo thjesht atëherë ka qenë një kapelë në këtë formë si plisi dhe kjo ndërkohë ka evoluar edhe ka arritur drejt te ky plisi që sot e njohim? Kur them plisi, po flas për të gjitha format, domethënë edhe të rumbullakët, edhe të shesht, edhe pak më të zgjatur që është. Po tani pa dyshim që ka mund të ketë evoluoj ndoshta herë më shumë herë më pak kuptimin e ndonjë forme, për shembull, edhe për këtë arsye janë krijuar edhe format e plisit. Mirë po, kisha me u lidhë në kuptimin e fjales plis. Po. Ta shkemi e mërtime ndryshme, jo disa thonë gjuhës latine, pileus, disa gjuhës greke, pilos, dhe me thonë, është kapeles brast. Mirë po, ka dhe mendime tjera që thonë që duke lidhë që ka lidhë me iliret, thonë që plisi, dhe me thonë, si kurse fisi Dalmat, do më thonë kështu për këthejt, Dalmat, Delmet, kështu kanë qenë blektor, edhe punimi kapeles, mirë po jo vetëm i kapeles, në rastet saktura, thonë që mund për këthejt edhe është punuar pi leshi, apo pri leshi në qatë kuptim, edhe ka një zbërthim të tilë, të njësa që ndërën kjo, duhet të mendohet edhe të diskutohet, po, nuk janë gjërat që mund të hedhen, as mund të pranohen si të thuash me të parën. Janë gjërat që duhet studiuar edhe ma shumë e kështu me radhë. Oshtë një fakt, ajo që e përforcon këtë tezë, dhe me thonë pi leshi që thonë, oshtë edhe fakti që plisi punohet për leshi të bardhë, dhe me thonë të deljes, është punuar gjithandej, pavarësisht formave të saj, edhe, dhe me thonë, plisi si kapelë, edhe si tjilë, pa dyshim që edhe sot e kësaj dite ka atruktim edhe të zetë e vjetra, kur bëjmë fjallë për zetare që kanë punu këtë objekt, apo si të thua, që e punojnë akoma, edhe që e punojnë, do nëse shumë të rallë, akoma dhe më thonë punojnë me ato mjetë e pune, shumë atë hershme, edhe në atë formën si kurse është punuar bje fjallë disa shekuj ma parë. Edhe kjo është diçka e bukur që të duhet të ruhej. Një teori thot që me që i lirët jenë marrë dhe me blektori, kanë pasë dhe shumë dele, edhe shtrot pitja që ata prej leshit të deles e kanë përnuar, dhe më thonë, një kapel
që ju ka nevojitur për ta mbrojtur kokën, nga të ftofti, nga të nxehti. Jo vetëm kapelen, po me një vend e kam lexuar që plisi ka shërbyer për ushtarët i lirë edhe nër helmet që e kanë vendosur, po mësmja... Kjo është e vërtet. A është e vërtet kjo? Pa të shimë që... Për mja mbrojt nga helmeta kokën, do më thonë ushtarët. Sigur, helmeta metalike. Po. Na vetëm do të shkojmë me një shembull. Me qenë se jemi populli vetëm, të cilët e mbajmë të gjitha shenjat të së kaluarës, tu fillu për i plisit, gunës. Zhgunina që i thëmë. Ja, zhgunina. A gunja, zhgunja po është, po? Zhguna, zhgunja është materiali, i cili krijohet për leshit të nxeshën, bistrica, e me ujtë të e, të njësë për kësaj, të regohet, që ne jemi, pra pa marë për asyë se sa është i vjetër plisi, ne jemi të rashkimtarë të vetëm. Këtu e keni parës keni fotografi, e këtyre... E, bë i lutëm analë... Ndale që tu të lutëm regjia, këthe mbrapa dhe njëherë të lutëm, mbrapa kësaj, që ishte një fotografi, besoj që tash do të na këthen regjia. Dhe më thonë, një fotografi para kësaj të lutëm, ja kja po. Po. Këtu është koha, kjo poshta e sfigon kohën e selenizmit, kur ne shqiptarët, të partë tonë, kanë besu në hanë edhe në yllë. Kjo me, që është kjo stema e kuqe me hanë dhe me yllë? Me yllë, kjo është stema, se po shikoje këtë djala, vajza shka ky, me plis, i cili e ka të vizatuar, po ashtu yllin edhe gjysëm hanën. Me rekreasimin tjetër... Me është një yll me tetë cepa. Ska rëndësi. Me remarsorën në sodit, po. E ka në balë në formë të një... Me gjubleta tje që është, ja, apo? Ja, o, gjubleta, jo. Gjubleta është poshtë. Ajo, në altë, e ka një gjusë mbane. Jo, po thamë, e veshu me gjublet që është ajo. Gjubleta është e vetë mi kom jemi në atë mësërës. Jo, e kisha fjallën për atë gruan që është e veshu me gjublet që ka atë stemën lartë. Stemën lartë. Gjubleta është njipët 4.000 vjetë e vjetër. Absolutisht. Nuk është e kërkujnë, është vetëm e jona. Në regullë. Që kjo stemë, zotri Gjara, e vendosun në plis? Po. Qëfar do me thënë kjo? Kjo koha selenizmi, të thash, të besimit në hanë. Po. Ma vonë ka ardë besimi në dili. Po. Mas hanës, mas e ka ardë besimi në dili. Do të thotë është kogja shumë e lashtë. Shumë. Ky besim është... Ky besim shumë i lashtë është. Ky besim në hënë është vendos në një identitet që kam pasur, do më thonë, populli që ka jetuar atë periudhë. Vëtëm në. Për arsit tonë. Selenizmi. Të da spjegon shumë bukur historiana shqiptare, pa të bardha demi, e kemi vetë një. Po. Ti mirët me këtë qështi. E, na jemi, unë e më shumë bindë shumë, nëse e shep. Qitë edhe njërat fotografit, lutëm. Po? E përmendëm parës që plisin e kanë përdorë romakët për të... Për t'ja dhenë liri një sklavit. Një sklavit. Po. Hadë merë të ashtë tjetërën. Kërë kryu në fetë, ortodoksia, gjitha skulpturat, po më nëjë freskat, i ka me plisa. Po. Gjithashtu edhe katolicizmi. Katolicizmi është pak ma pak, mirë po është rrujtë plisit të popa. Popa ka një plis. Plis. Mund të themi kapel një asaj. Ja, se ja, është plisa jo. Kapelja ka strehen. Kapelja ka strehen. I frëngjishtë të kesh shapu. Po e qëfar do më thënë kjo? Që ajo është ajo ka lidhe me plisin tonë? Plisin. Nëse i merë fotografi, se pa të kështë të skumarru në atë fotografi, të marsorve të bërjut, diku, kur ka lindë fotografia, po. E shep që e kanë plisin madhësi se papës. E ka më të vogël, a? Madhësi, më të vogël. Më të vogël e kanë. Kjo përshojnë me ilustrime, përshojnë që plisi ka format të ndryshme, mirë po, në vetë vete është plis. Ose, për e spikoj në ryshi, qeleshe, unë e spikoj në ryshi, me qenë se flasim për qilin, e kjo plisje simbolizon kupën e qilit, atërë qeleshe është kurtesë e qieli prej leshit. Qieli prej leshit. Ta është... E metet për të studiuar njerëzit... Është për të studiuar edhe me pyt gjutarët, nga rjetë kjo fjallë. Po, se Shqipëria Jugore nuk e përdor fjallën
nuk e përdor fjalën plis. Dgjoj, ju keni të drejtë ta jepni një sigurisht. Domethënë edhe tash a është e saktë në kontekst shkencor ajo? Ndroj, se nëse analizon vezën kozmike, kupën e qiellit. Po. Atëherë është sigurisht që kjo. Zoti Laçi, pastaj do të kaloj tek ju. Harrova t'ju pyes pak më herët për format e ndryshme të plisave që domethënë të krainave të ndryshme. Për shembull, në Dugaxhin është rumbullakt, në tek në lum që i bjen prej zhurit e komplet lumën edhe një pjesë e Shqipërisë e kanë të shesht domethënë. Edhe jugu kemi dhe ato ansamblet me ato domethënë çeleshët e gjata që i kanë. Pse ka forma të ndryshme domethënë? A ka një shpjegim? Po padyshim që ka shpjegim edhe janë shumë normale forma të ndryshme. Jo vetëm në mbulesë koke, këtë rasim plis, në gjitha mbulesat e kokës, mirë po edhe në veshje ka dalime. Po, sepse bje fjalla tjera veshje ka pas malësia, viset verjore, ku klima është ma ashpër, edhe ku është leshi ma dominant, se sa viset bregdetare bje fjalla, ku është klima ma butë edhe veshja dalon. Dhe me thonë, këto janë të gjithë popujt, janë dukuri, se këndemi, pra dhe tek ne është një dukuri, kështu që i bën këto dalime. Po tani format janë të ndryshme, ne folëm më herët thamë plisi, po flasim për mbulesën e kokës, këtë rast për plisin. Mirë po ka edhe emërtimet e tjera, si që thamë më herët. Qeleshe. Ka qeleshe, qyllaf i kanë thonë një kohë e tjera. Në përvetin parë nuk e pranoj këtë termin qyllaf. Edhe tash e biotor kapuçi i shqiptarit. Është fjala për mbulesë, është fjala për mbulesë koka, e pavarësisht ta pranojmë na diçka apo jo, është fjala për një dukuri që e kemi pas edhe na po mundohemi shtjellu si dukuri, domethënë si një dukuri që është që ka ekzistuar një periudhë. Tani qyllafet e këto nuk përdoren në ato përmasa. Është atë po, emër turk ndoshta. Po, mbulesa e kokës, plisi bie fjala tani varësisht prej krahinave thash më herët, pjesa verjore, për shembull, themi Shqipëria mesme, Tirana, Durrësi, po. Ke edhe Tirana, Durrësi, edhe Kavaja bie fjala kanë plisin pak më të ngritur, domethënë i rrash më ngritur. Jo, Shqipëria e Luma, këndej ka Luma, këndej mirë dita, këndej është maj shesht. Pastaj Veriu, Kosova dhe pjesa veriore e ka gjysmë sferike, apo gjysmë trumbullak. Edhe pjesa jugore atje e ka pak ma të gjatër. Do me thonë, edhe kjo mbulesë e kokës nuk në paracitet në gjitha rastet e shqiptarët nëse marim nga kaluara njësaj, në një formë. Ka format të ndryshme, kjo forma e plisit, tani me s'po bëhet fjalë vetëm për një, si thua është lloj të kësaj kapele, cilën e ka përdor populli ynë, dhe me thonë edhe këtu në paracitet format të ndryshme, edhe kjo kapel gjysën sferike, po. Apo konike, si thua është, diku e kemi ma konike, diku e kemi ma të mpret, bje fjala në Malësi, Rugova, si te kanë pas, pak ma të mpret, apo, sepse ndoshta edhe shalli, edhe gjitha ato, ka qëndasht me qenë pak i tilë. Jo vetëm Rugova, po pjesa malësis. Rafshi bje fjala në këto pjesë tjera është ma gjysmësferik, është ma i rombullak dhe është ma vësir. Rafshi Dugaxhinit, të du më thonë. Po, është pak ma ndryshe. Po du më thonë, nuk është një formull e njëjtë për gjithë. Du më thonë, edhe në kodrin e formës s'ka dalime. Du më thonë, varsisht prej krahinave kështu me radhë. Mirë po e përgjithshmi a kësa, është se një kapelje tjilë ka ekzistuar në variacionit e ndryshme edhe të populli ynë, dhe më thonë, pa dyshim, edhe ekziston, mirë po, ka ekzistuar edhe te popujt tjerë. Ka ekzistuar edhe te popujt tjerë. Po e përmendëm më herët te popujt e lindjes, ka ekzistuar edhe te kanë pasur edhe te romakët, edhe te grekët, e kemi edhe te, domethënë. A mund për shembull që kapela e papës ta ketë një lidhje? Po mund ta ketë, sepse e lidhin njerëzit edhe me faktin se papa Kliment e bie fjala jo vetëm me rastin e plisit, po kur ka ardhur si papë ka ndërhyrë, domethënë edhe në rastet e tjera me përkthimin e gjush Shqipe, bie fjala për ato shkrimet fetare kështu me radhë, mbase ka mundur të ndërhyjë edhe në këtë rast tani, nuk mund të flas me siguri sepse me një dhënë që e ka marr diku të shkputu nuk mund me qit pik problemit, po ne diskutojmë vetë aq, po ka mundësi edhe të tilla që mbase edhe ka ndikuar edhe në këtë aspekt me pas në një formë të tillë. Mirë po, tashni nëse marrim plisin si plis, tani në këtë formën e sodit që e kemi ne, që është identiteti shqiptar. Kapelja e papës bie fjala ka dallime. Po.
ka formën, do më thonë, gjysmësferike, mirë pa I shumë më I vogël e tjera, tjera, nuk është prej leshje, kështu më radhë, do më thonë, ka dalime si formë ekziston, do më thonë, pjesërisht, edhe, po, është e drejtë e jona tani edhe me bo këtë lidhje, sepse, po, në base edhe po, ka mund të ndodhe, si e tjilë, pa po, dëshem. Zoti Mehmetaj, si identitet, do më thonë, të shqiptarët, në qoftë se, tash po, pra po këthejmë tek ajo teza që ka disa zëra që thonë që është prej lindjes plisi. Atër, pse vetëm mbet simboli shqiptarëve kjo? Në po thonë identiteti shqiptarëve. Pse se në qovë se vetëm nuk besë që vetëm shqiptarët nga pas shkëmbime me persët, për shembull, po dhe popujt e tjerë. Po pse vetëm ne e trashëguam këtë në qovë se, pra po thëmë në qovë se plisi do, është i ardhur nga Persia? Unë me ndesh që nuk du të shku ashtë lërgë për ta dëshmu origjinën e plisit shqiptarë. Unë e thashtë të më thënë, nuk përja shtot mundësia që ka pas ndikime në dërësjela në mes të popëve. Po që është edhe sot ka ndikime. Po edhe sot është ka ndikime, po për me kërku origjinën e plisit, dhe më thënë, edhe mi janë vesh një popullit. Po. Ose nda ku e dihem, dhe më thënë, është e pa mund. Me fut edhe në bestëgjni, edhe në gjëra është pa. Se plisi shqiptar ka origjinën nga lindja, dhe më thënë është e pa mund. Në madje edhe me I ben pikë se pikërisht në lindje ka lindë plisi, po ashtu dhe më thënë... Po une po e bëj një pytje tjetër. A ka mundësi që plisi prej neshtë kështë shkuar atje? Edhe kjo nuk u prej ashtot. Ka pas shkëmim. Pash dhe më thënë që po ka pas shkëmim, edhe kjo nuk prej ashtot. Po ne pam dhe më thënë se popoj të ndryshim bartin që plisë dhe më thëmë në përgjasim... Kapela kam bartë për shërbime personale, kjo është më nësishtë. Thash pashtu se edhe I lërët kam pas kapelet ndryshme, dhe më thëmë për nga forma, ashtu si që kanë shqiptarë në kapelet ndryshme për nga forma. Si ku dhe sot që plisë është me format ndryshme. Po, për shambull, dhe më thëmë, pavarësisht se populata e Likës nuk është me origjin ilire. Asë populata e Malizi nuk mund të të Edhe populata e Likës, edhe populata e Malitëzi kanë trashëgu një kapele të Ilire. Dhe më thonë, pa dyshen populata e Likës ka trashëgu kapelen e Japodve. Dhe më thonë, dëshmohet në Barreza. Ka është dëshmi më të sigur dhe pikish për kapelen Japodve. Pra ndaj, kër flasim për qelesh shqiptare, po ashtë nuk preja shtohet mundësia që Pikësht dhe qelesha shqiptarë tjetë trashëgu nga një qelesha e rafshit dugarëgjinit, ose qelesha e Kosovës në përgjithësi, tjetë trashëgu pikësht nga qelesha Dardane. Më thashë se nuk përjashtot mundësia. A ka, ju jeni arkeolog, keni bërë gërmime arkeologike, keni u thequr shumë ekipe, a ka një figur, ose një figur që keni gjetur në për vend arkeologike dikun Kosovë, që ka plis, ose e keni gjithë ndoni plis, metalit, ose kështu që ka formën e plisit. Dhe më thonë, në kontekst arkeologik, a kemi fakte që plisi ka, në Kosovë, po flasë, ka lidhje me Dardanët? Kështu, thashë në stelët Dardanët të rafshit beqanerisht, Dugajin. Të më thonë, rafshit të Dugajinit, ka dëshmite shumë të, që në stelët Dardanët janë paracitur kapelja në përgjasim potuj se identike për nga forma me plisën, me qeleshën shqiptare. Pra ndel, nuk do... Ato përbën prej... Po, do më thonë, si pas gjitha gjasa duhet jetë plisën nga... nga... i leshi. Leshi deles. Po, leshi deles. A mund bjetoj ajo, do më thonë, në top? Sikur të kishë pas plisët metalit, sikur se të zemë që ka pas ligë, nga pofta e bronzit, do të gjendë e në gërmi më arkeologike, sepse janë bërë shumë barreza. Jo vetëm Kosovë, po të rejtoj I Dardanisë është I gjërë, dhe më thonë, janë gjithë stoli që dëshmonë stela. Jëmë do stoli elementet veshjev, jëmë gjithë shumë elementet tjera që dhe më thonë, dëshmonë drejt për drejt, dhe më thonë, ikonografin e stelave, I lirën përgjësi, e stelave Dardane në veçanti. Por nga gjërmimet e drejt për drejt arkeologike, dhe bëtonë, gjërmimet që bëhën në tokë. Në nuk kemi dëshmi drejt për drejt e atë shfaqës e një kapeli, dhe bëtonë, në teritorin që ndrojë Dardanisë ose në Kosovënës. Po nuk ka një kapeli? Ja, nuk ka.
Nuk ka nga grimin më të regërgjike, po thash ka stela që e ndërshmi të vëndë. Stela, figurina. Shumë interesant. Po, dhe më thonë që me gjitha të kapela ka egzistuar të këdardanës. Po, ka egzistuar të ka është përgjasimi. Në që se ndalimi që të Ulpiana, për shumë, banorë që kanë jetuar në Ulpiana në antike, me që e kemi pak kilometra për Prishtinës, është një prej lokaliteteve më të famshme arkeologjike të ne. Banorë që kanë jetuar atë, qëfar kapela kanë përdur? A ka një fakt arkeologjik? Edhe banorë të Ulpianës është një stelë familjare, dhe më thënë, disa prej mashkët janë të stëllisur, kokat e mashkët janë stëllisur me kapele në formë gjysëmbeje. Dhe më thënë që përgjasimi po ashtu është identik, po thuj se identik. Po thuj se identik. Kapele sikur se Qelesha Shqiptarë. E të kështu djetë që Ulpiana, dhe më thënë përkundër që është qyteti antikitetit, ka trashegu, dhe më thënë... Ai popull ka trashegu për ma herët një kulturë, dhe më thënë. Edhe pësë është ndërtuar prej Romakëve e qytetë. Ka një gjatësit ma, dhe më thënë, një vimësi për epokës e neolitit, në epokën e bronzit, në epokën e metale, në epokën e bërdisë dardane, edhe në antikitetin e vonë. Po padar, dhe më thënë, une kam të gjithë, dhe më thënë, edhe zakonisht në shkrinën, dhe një përdojt Ulpiana qytetë Romakë. Dhe më thënë, që është një gabim shumë i ma. Dhe më thënë, fjallë është për një qytet, dhe më thënë, ku kanë jetu populatë të shumit s'ka qenë dardane. Andaj mund të thuhet, dhe më thënë, qytet i antikitetit, qytet, dhe më thënë, aty kanë jetu dardane, sigurisht, pëse kanë qenë në pushtimin Romak, ata kanë qenë dardane. Po, për periudhë sundimit turk, ti nuk morësh, më thënë, që Kosova ka qenë turke. Por Kosova ka rënë në sundimin e perandorisë osmanike. Ka qenë popullata shqiptare. Ashtu si që ka qenë popullata shumicë në Ulpian, edhe në Dardanin për gjithësi, edhe me ardhin në Romake, dhe më thonë edhe me pushtimet Romake, ka qenë popullata i lirë. Me rëndësia ta kam pasur kapela në formë plisit, kjo për më interesant. Po dhe kam pasur kapela në formë plisit, pa dhe dëshmonë, dhe më thonë, dëshmonë emrat, dhe më thonë, dëshmonë kultura, dhe ka shumë argumente që dëshmonë, dhe më thonë, vijimësin e populatës i lirë, pa dhe populatës shqiptare në mesjet, e dhe rënditët e sëtë. Po, Zoti Gjara, në keni akoma fotografi këtu që dëshironi ti komentoni, se nga ke dërgua disa fotografi, dhe është shumë interesant me marrë një pikpami nga një. Që ti fotografit lutëm regjia? Nga kishët, a që, kjo është shumë interesant. Vetëm një sekundë dhe ta qëtë me katrorat, lutëm dhe tani i diskutem. Kësë është interesant kjo? Kjo është shumë interesant dhe sa plisi i halështatit, kulturën në halështatit, si do mësë profesionalistat e njopin, është në Austri, e cila kulturë është ka evolutiku nga sheku dhe 4 e para Krishtit, është një dzerërore e madhe e krypes, ku i liro keltët kanë kryu të ardhëra shumë të mdha, me eksportin e krypes në për Evropë, se është peshu edhe është krasu me ardhë. Kjo skulpture e mban një plisë në kohë kjo njeri, është të vërtet. Kjo është dokument, kjo është një dokument i gjallë, që ja i popullë ande i pari, që kjo punëtor, e punëtorit të zërërës e krypes, që kjo punëtor o shkuen zërërët e krypes me plisë. Po. E në Austri. Në Austri. Në Austri. Kanë shkëmbyn, do shta. Ja, sa shkëmbim. Ja, në kontekstin punëtorit. Aty jenë kernëtët, karianët, carianët e përpërdojnë të ripër forma, Salzburgi, e gjitha këto kanë qenë pjise i lire. I liro kelte, të bindur, të dokumentuar dhe mërtejnë. Për thamë, unë kërë këmë pa këtë fotografi edhe këtë shkrim në gazetat zvitrane, e këmë kap kryt prej gëzimit që gjitha një pakt të së vërtetës. Oshë të vërtetë që është një kapel në formë plisit, në më thonë të kjoj përstërë. Kalëm të këtë fotografia tjetër që se ka mundësi edhe ti diskutem edhe disat e tjera. Nëse më lejot, kërë është fjallat për Halshtatin, shtu dhe më thënë, për një korrigjim bugë. Halshtati është periudha e hershme e hekurit. Partit është zbulu, dhe më thënë, është përdojë si kronologi për prezentimin e periudhës hekurit. Ndërsa Lateni është përvaze e dytë e hekurit. Dhe më thënë, periudha Halshtatit fillon rrët 1200 para Krishtit. Dersa përfëndon ndikun shikun dhe 4. Dhe më thonë, para 3200 vitë është ka fillu. Kjo është një periodizim klasik që është përdor nga arkeologët, dhe më thonë, në shikun 19 edhe në fillim shikun 20. Ta është ka kronologi tjetër.
Në vend për Sarem, fjala është për dy periudha të hekurit. Okej. Edhe çfarë mendoni për këtë figurë ju si arkeolog? Se do të thonë për herë parë, domethënë, është një figurë e shtat, nuk besoj të ketë pas domethënë kjo që ka mrekullinë se është kështu. Jo, jo, është thjesht e sigurt që është. Po, domethënë se shfaqja e një figuri, domethënë shfaqja e një skulpturë në periudhën e shtatit, në hekun e hershëm, unë nuk kam dëgjuar. Po, kjo unë nuk e parë ashtaj. Edhe kemi një figurë po. Të nxerorën e Hallstatit, nxerorën e Hallstatit. Ajo mund të jetë gjithë nxerorën e Hallstatit, por që ka lënë që i takon kulturës, por përkësisht për dyzimet për usë e shtatë, po më duket jo logjike. Po, shiko, në nxerorën e Hallstatit janë trupat e njerëzve, të punëtorëve, të cilët kanë vdekur, po papije balsamosje janë ashtu si kanë qenë. Do më thonë një deformim shumë duogën, për shkak se ajri dhe lakshtia ajrit i përzin me kryp, erun trupin e njërët nga... Për mos mu dekompozu. Dekompozu. Kom fotografi unë të Hallstatit mrena. Ajo që po më intereson mu ishte që figura e përmbante një kape në formë plisi. Plis, është a plisi Hallstatit është a ishtë për kur për dëshimi. Kalim të fotografi... Edhe një që Hallstatit është vend. Po. Dhe më thënë Hallstatt, në Hallstatt. Në vend në kërë, dhe më thënë, që ku është gjithë... është farë krahinë atje, sigurisht po. është vend, dhe më vend në Austri. Në Austri. Edhe aty mund të këtë edhe periudat ndryshme, edhe të antikës, edhe të mesjetës, edhe ku e di. Aty kanë qenë edhe i lirë të afërt prej Kroacis, Kroacis sot me... Në, pa dërë, dhe më thënë, pa dërë me... Me vërëvurë të Kroacin me se përdërë, se slavët të Kroacis, të Serbisë, këte e në bërëshëm. Jo, thash për Kroacin, thash unë fola... A petë këtu distancohemi, slavet jenë shumë të bërshme. Regull, unë kur thash për Kroacin, një pjesë e Kroacin, një pjesë e Kroacin, është i liris ka qenë, kështu që na nuk mund të themi... Aja, kuptohet, aja, vetëm që... Edhe unë po flasë për poplin që ka mund të punojnë ata, për shambull, prej Kroacis kanë shku, Kroacis, po flasë prej i liris atër, kanë shkuar, atje kanë punuar, janë këthyër... Që shtash jenë të punu për Kranin, edhe Kranjës ka gorën. Unë kom së dy në Slovenia, një pa qytetë ato onë, dokumentat sakta që kanë qenë një lirë. Ta spjegojnë, e spjegojnë nëse, Karniola ka qenë shteti i lirë gjahës aty. Kërë një dëpërmim shumë i bogër, i keqë, i jam një të se. Karniola rrjedh nga latinishtja, karne që du më thonë mishë. Vesh të kalem të këplisit, mesim. Fotografit tjera të lutëm, edhe po i diskutojmë. Fotografit të cilat nuk i kemi diskutuar, zotri Gjora, dhe nga keni sjellë dhe keni dashur të komentoni, dhe po thonë të sjellëni si fakte. Në qofë se ka mundësi të qitni këto fotografi, edhe me zotin Gjora në katror, edhe ne të diskutojmë. Sepse janë disa figura që bajnë në kokë, dhe po thonë, kapela në fond plisit. Në qofë se ka mundësi, po, regjia. Kjo piktur... Kjo është Hefesti. Hefesti, to e diskutum pak ma herët. Hefesti, me që keqë. E, kjo është në të rëciton, nuk e kemi diskutuar. E. Kalot të një më mbra, pa të lutëm. Këtu, ndalo këtu edhe me katrora. Këtu e në subtonet. Tashti, me qenë se nisi me dalë me të madhe kjo, se na këtu kjo është figur presk e kishave ortodoxe në Greqi. Pak, zimi i Porfirogenit i rëthuar me plisa, po. Po, pakëzimi për Porfirogenit, por është i rëthumë në njërës me plisa. Kurëzimi për Porfirogenit është bëhë prej shqiptarëve me plisa. Edhe vdekja e Porfirogenit është bëhë me plisa. E ki shën Savën, e shën kur ka vdek, e ki komplet, e ki edhe atë fotografi, e ki për njërësit për rrët gjëmati, nëse kuptohem, jenë njërës me plisa. Po mirë, pëse i morën këta plisa si shenjë? Nëse s'ka qenë trashëgimi, nuk është e qpipëne ose e kryune e momentit. Po këta e në vetë dhije dhe në shkrime e dhijin që i plisi ka qenë një tëne. Ta shmet ma dhe serbetin ka plasin që shqiptarët kur s'kan pas plisë? Për shplisin e kanë marë për neshë, na e pas ke marë për tëne plisin. A kanë ata sot plisa? S'kan plisë mërë. A kanë pas në një? Kur? Ata s'kanë ka poshë nacional. Se Shajkaqen ju ka prua Austria. Nuk është i tyre dhe më. So, Shajkaqen e tyre. Për kundrazi, ha, porës që i dërshëta më ndër vjetë. Për kundrazi,
Shajkoqja prej Austrisë është një kopje e një fisi iranian kapuçi kashkaj. Që është komplet Shajkoqja. Vetëm që këto kryes. Se që Shajkoqja është bërë prej. Oh. Që to Shajkoqja i ka më të rrofta, a e kashkaj e ka më nërë. Nuk është këma se është shumë e gabushme që ka arë plisi prej lindjes, për persisë për këtë gjë. Largohemi nga këto gjëra. A ka mundësi, zoti Xhara, që edhe prej këtu të ketë shkuar në Persi? Pra po them, nëse kam pasur shkëmbime ndërmjet popujve, pse ne mund të themi gjithmonë që është e ardhur nga lindja? Pse s'ka shkuar prej ne në lindje? Po shikoni gjë, shikoni gjë. Është një teori, një teori historike ku thotë mos kishte qenë Aleksandri i Madh, ky vend kishte fol persisht. Dhe qashtë sport kanë qenë. Po Aleksandri... Ka pas ndikim, do më thonë, si kulturë atyre. Luftarak. Luftarak edhe kanë shtri kulturën e tyre. Kanë shtri kulturën e tyre, po e cila nuk ka mund të zërrojnë, këtë pari. Po. Ka mund të zërrojnë. Po. Zoti Lajqi, të ndalimi pak tek plisi, tek tradita jonë, tek mentalitet tynë. Për shembull, gjithë meshkujt kanë bërë plisa. Jo vetë meshkujt. Edhe gratë, apo ja? Po, jo, po flasim për... Që, po, Helena. Në regullë, okej, okay, u shpreja, dhe më thonë, gabimisht. Po, deshta të them, ku deshta të ndalim, një mashkull që ka da në rrugë, pa plis, dhe më thonë, ka qenë jo i respektushëm, sa dim në traditën tonë. Pse ka ndodhë kjo? A qëfar, do më thënë, i ka pas plisin në jetën tonë, dhe më thonë, në sjellin tonë në shoqëri? Po, ka pas rëndësit shumë fisht, e tha ma heret, edhe bartja, nuk ka qenë uniforme. Do me thonë, pa dyshim që pjesat dërmuse e gjenisë maskullore e kanë bartë, lisin e kokë, mirë po ka pas rastit që e kanë bartur edhe femnat. Ja, për shembul, kem pas femnat burneshat, ato, apo vizhneshat, që ato burneshat, nuk kanë dasht me umartu, po, dhe jonë veshme. E kanë bartë se... Po, po, me veshje, edhe me veshje, edhe po, veshje. Për një arsye, apo për një tjetër. Gratë, do me thonë, e kanë përdur, edhe plisin, do me thonë, pa dyshim, rastet caktume e kam përdorë edhe pisin. Qfar rastet për shemë? Pa i bje fjalla, kemi rastin, kemi shote Galicës, bje fjalla, kur me burin shkon luftoni o vesh si burë. Kemi rastin e këtune tybeleshave, dhe me thonë, apo vizhneshave, që i thonë, varsish për emërtimit për krajinave, apo neshave, kështu me radhë. Edhe paka shumë, këto kanë qenë ato momente kur edhe gratë, për shemë, dhe kam bartur plisin. Këto raste tjera... Që Helenën e Trojës e kemi, për shumë... Po, fiturin. Edhe në këtë rast, dhe me thonë, është një vimësi, edhe këtu kur gjithë keqë s'ka. Desha të them, në lidhe me shpërfaqen, apo prezentimin, apo përdorimin e plisit në traditën tonë, ka të qene shumë fishtë, në gjitha detajt e kemi. Bje fjalla e kemi, si e tha ma heret, edhe në besimet e ndryshme me ardhin e nusës. Kemi rastet caktume, bje fjalla edhe me bartjen, sepse në një moshë caktume, atër kanë jetu në familje të mëdha, edhe ju kanë ble kapela, dhe me thonë fëmive, mosha 12 vjeqare, diku ma herë, diku ma vonë, se s'mundemi me marë, po edhe në rinjën e heshme, apo në fëmiri, edhe ju kanë vendosë, dhe me thonë kapelen. Plisin këtë rast, fëmive, edhe kështu me radhë. Pse, zotin, bartja plisit, bartja plisit tani interpretohet edhe si një farloje paracitje të personit të caktuar, në bazë sikur se dveshjes, në bazë dveshjes, ashtu edhe në bazë bartjes e plisit, njerëzit e kanë kuptu, bje fjalla, qëfar karakteri mundet me pas një njeri. Për shembul, bartja plisit në bazë koke këtu të zverku, si që i thonë, a i ka qenë, dhe në thonë, një njeri me halli shumë, ashtu, me ndohet. Dikur që e kam bajt mbi vetu, la kështu për para, një njeri jo fort serios, kështu thonë tash. Është një interpretim, nuk do thotë që është ashtu. Disa tjertë mbi një vetu dhe tjera njerës paka shumë që nuk duhet me ju besu, kështu me radhë paka shumë që janë... Ma... A shikur edhe pastërtin njeri që është e mantë plisit për shumë? Pastaj, ajo është një rast tjetër, pastërtia plisit, ajo është një rast tjetër që dëshmon pa dyshim se vetë plisi ka ngjyrën e bardhë. Po. Thonë, edhe si i tillë ka simbolikën e bardhësisë. Përveç kësaj,
është edhe pastërtia, si që thoni ju, nëse e mbanë mirë pasër, ka qenë një njeri pedant. Unë kam dëgjuar, ku kam qenë i vogël, ishte ai zotria që kishte plisin barfë si bora. Barfë si bora? E kishte plam plisin, dhe më dhe kanë identifiku një njeri që din simbolin me mbajt pasër, dhe kanë vlerësuar... Edhe si t'il ka qenë, dhe më thonë, një përfacim, një prezentim, një performancë e mirë, si thua, se ti personi caktum, duke reflektuar dhe pastërtin apo bardhësinë e plisit në këtë rast, pa dasht me... Pra, a i ka pasë... Zotë Ilaqi, më falë që pëndërpres, është shumë thellë në kulturën tonë plisja, a me ndoni? Pa dyshim, në që thellë. Ajo ka ndikuar plisin në, do më thonë, në mënyrën e sjellës, në shoqëri, do më thonë, në mënyrën se si kemi komunikuar përmes plisit me shoqërinë. A do thotë që kjo dëshmon që plisja është shumë i vjetër dhe është pjesë e jetës edhe kjo dëshmon, edhe mishrimi i poplit ton me këtë lloj kapele, plisin, domethënë me këtë lloj mbulese koke. Pastaj o e mira kësaj pune, sepse për vjetërsinë folëm pak sa mirë, po e mira kësaj pune është se njerëzit, edhe gjeneratat e reja nuk po shkputen nga ky simbol i yni. Domethënë ka ky nga ky artefakt apo nga kjo nga plisi, nga ky simbol. Për faktin që bje fjalla edhe në Vareza, sidomos pas luftës së fundit në Kosovë, ka monumente ku është, dhe më thonë, i përfatësum, apo i punum plisi. Dhe më thonë, kemi rastet tila, kom vrejt. Pastaj, kemi të gjenerate a re, për shembul, edhe ditën tani, falem ma herë, dita plisit. Oshtë një njësë me mirë, është një njësë me dëvërtet që po organizohet të mirë nga organizatorët edhe një përfatësimi mirë, jo vetëm në Kosovë, mirë po edhe në hapsira tjera shqiptare, dhe më thonë, ka kuptimin e vetë. Pastaj kemi edhe në tatu, plisin, dhe thonë, gjeneratat e reja, përveç Shqiponjes, e vendosin edhe plisin, dhe më thonë, si... Kjo është simboli shqiptare, dhe më thonë. Kjo është e bukur aksaj, dhe më thonë, që njerëzit nuk peharrojnë. Kemi pastaj edhe plisat e Prishtines, dhe më thonë, një formacion që me një emërtim t'ilë, dhe më thonë, tifozet e kështu me ratë. Pra tifozet ku qëzi, vazhdemisht me plisa vishën në Shqipëri. Kështu që plisi, si i t'ilë, akoma është prezent, është e mira kësaj punet, që akoma është prezent edhe të gjeneratat e reja, edhe si i t'ilë, po për cilë, dhe më thonë, edhe të gjeneratat e reja. Unë e mendoj që plisi me përmbajtjen që e ka, me rukëtimin që e ka bo, ne si shqiptarë do duhej të mendojmë institucionet tona që këtë artefakt si të thuash, këtë monument, pse jo të aquim edhe si monument, të afusim në mbrojtjet e UNESCO-s, sepse si i tilë, dhe më thonë, ka vlerën e vetë, jo vetëm për ne si kom, mirë po dhe për të tjeret, edhe si i tilë të ruhët si një aset me vlera. Dhe për fund, Zoti Gjara, në qo se shkanë midis New Yorkut, për shemull, dhe e shenë një njëri me një plisë në kokë, ju e identifikoni si shqiptarë. Qëfar du më thonë kjo? Du më thonë shumë. Se është një simbol shumë i fuqishëm i shqiptarëve? Kur ka ditë pa i kurnisa, me fësanelë dhe me plisë të jugut. Kur ka ditë Bekim Fimiu, në premierën e filmi të aventurieri, me dorën me tesha kumëtara dhe me plisë. Kjo është ka kërkujmë atje, kjo është e vërtet është në mëhëmë simbol shumë i fuqishëm i unia, po jo? Shumë i fuqishëm, shumë i lërst, është një fatëbërësi e madhe që se kanë marrë grekët e ri, është një fatëbërësi e madhe që se kanë marrë slavet mi përvecu, edhe kamet. Që shënë gjergji? Shënë gjergji, preske shënë gjergji, me plisë. Shënë gjergji është i Anadolit, Anatolia, Azia Vogël, unë arrova me i përgu, me i pru të hitit me plisat, në Amrudit e... Ta shpëthoj në Amrudit o sërbë. E na fjallën në Amrudit kemi se ka qenë vras. Edhe sigurisht që ka pas qerën e keqe, kur është i vras. E na, kur predikonin qili është i papërshtatë, që më dojmë aptër në Amrudish. E rastit kjo. Na se ima se kemi emnin e vajzave Alisa dhe Hatusa, Haturshja. Haturshja është kërë shteti i hitë, shtetit e hititve, e Alisa është ljumi që rjedhë prej Hatusës, e derdhëtën, ka rëdhën ata emna të na, të su hupën, të su shdukën. Që edhe këtu kemi
me plis të më thonë. Atash kjo është shumë rëndësishme. Nale këtu të lutëm, po. Me qenë se rëmaket, për kundër asaj që plisin e kanë përdojë, si thamë parës, vetëm për në rastet të lirimit. Për lirimin e të sklevërve. Sklevërve, po. Pompeji në kini dëgjuat, të cilin e vitet e fillim vit, shekullin e parë është nga vulkani, është shkatruar komplet. Ky ka qenë një qytet... Para dy ditë e shepash edhe filmin të përë. Ky ka qenë, Pompeji ka qenë një vend i arktimit, rezidenca e prandorve të ndryshëm. Po. Qëto vizatime jënë të rezidencës së Neronit. Ai i cili ka djegur Romën, faktisht. Dyer. Dyer. Po, mirë po, ai e ka dasht trashigimin, unë zdia ka qenë ai me tonën, po se Ulix, kjo Akili, është aty. Me plis? Me plis. Kjo është Akili, do më thonë. Kjo është Akili, me plis. E ki Odisen me plis, e ki shumë piktura, muralet të cilat jenë rujt, e që egzistohen. Kjo pa. Një krenari. Po. Kjo një krenari. Në regullë. Jemi në fund të emisionit. Zoti Mehmetaj, pra po them, a është plisi një, do të kështë thonë, një identitet i fuqishëm i shqiptarve? Po, pa dyshim, dhe më thënë, është element i fuqishëm i komtar shqiptarë. Dhe në vetë faktin që asë një popull tjetër, nuk e kanë botë, e kanë vetëm shqiptarët, dhe është mirë që po e kultivojnë traditin e bartjes plisit. Me që dhe tatu ka njësë mu bo, kjo është mirë, a? Po ashtu dhe më thënë, bështes mendimin e kolegë këtë dilaqi, që vërtet dhe më thënë, po atë shmosë, që e plisi të vehet në mbrojtjen e UNESCO. UNESCO. Sa s'na kanë marrë edhe këtë... E marrën? Edhe këtë monument të trashëgimisë tonë. Po. E marrën, por nga koka nuk mund të na marrën. Dhe Laqia, ka gjasa me na marrë dhe nga koka. Që të këta lahutën na e kemi, po lahutën... Lahuta nuk është e si shqiptarëve, asë sërbë, është nga Persia. Këto e kanë thonë në një emision që kanë pasur me shkenstarët e kësaj fushë. Po mund të na marrin, sikur se janë mundu me na marrë shumë elemente nga e kaluara jonë, madje janë mundu me marrë edhe në Nën Tereze, kështu si e tjera, normalisht, edhe shumë të tjerë. Po, më besoj që vedisimi është në nivel edhe institucionet tona do të punojnë ma shumë në kuptimin e ruajtjes e trashëgimisë sonë, këtë rast pse jo edhe të plisit, po edhe të vlerave tjera që i kemi në kuadrin e trashëgimisë sonë dhe në këtë aspekt të reflektojmë se edhe bota ka nevojë për ne, jo vetëm na për ata. Pa, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit dedikuar lashtësisë së plisit dhe lidhjes së tij me, domethënë, me shqiptarët si simbol kombëtar i shqiptarëve. Faleminderit dhe ishte kënaqësi që u pata në studio. Faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë diskutim më shumë se një orë për plisin, për vjetërsinë e plisit dhe identitetin që ai e jep shqiptarëve. Ne shihemi të dielën tjetër, mirëmbajtje.